Si në gjithë Kosovën edhe në qytetin e Gjakovës është shënuar dita ndërkombëtare e rinisë. Hapjen zyrtare të kësaj dite të shënuar e ka bërë kryetarja e komunës së Gjakovës, Mimoza Kusari Lila. Ajo është shprehur se përkraja të rinjve është një ndër synimet kryesore të saj, por edhe të institucioneve lokale. Rinia është dhe duhet jetë e sotmja dhe ardhmja, por gjithashtu edhe rinia duhet jetë ajo që angazhohet që këtë ardhme, të cilën ne së bashku po e ndërtojmë, ta kemi më të ndritur. Siç ka thënë ish presidenti amerikan Franklin Roosevelt, ne mund të mos ndërtojmë të ardhme për ju, por duhet ju ndërtojmë juve për të ardhmen. Ideja është që të investojmë në njerëzit, që njerëzit përkundrejt rrethanave me cilët ballafaqohen, të jenë në gjendje të nxjerrin më të mirën për vendin e vet. Prezant në ceremoni ishin edhe përfaqësuesit e shoqërisë gjermane për bashkëpunim ndërkombëtar, të njohur si GIZ. Faleminderit që na keni ftuar në këtë aktivitet. Ka një kohë që ne jemi angazhuar në projektin e punësimit për të rinj dhe është një projekt që po ecën mirë. Kjo fal edhe bashkëpunimit të shkëlqyer me komunën e Gjakovës dhe kryetaren në veçanti, e cila në çdo moment na ka përkrahur. Në këtë qytet kemi vërejtur një proaktivitet të rinis, ku çdo vit ka nga një moto të re, por edhe ngjyra të reja. Lirisht mund të themi se kemi ndërtuar një komunë shumë ngjyrshe. Ne i përgëzojmë institucionet uthërse, të cilat kanë sjellur një rezultat të tillë. Bashkëpunimi i Gizit me komunën e Gjakovës, por edhe rinin, do të vazhdojë edhe më tej, sepse kemi edhe shumë punë për të bërë. Urime dita juaj rini. Fjalën e mori dhe koordinatorja projekti Kresida, qëllimi së cilit është ngritja kapaciteteve për gjatë lumit drin. Ky organizim është në kuadër të një projekti Kresida, i cili synon ngritjen e kapaciteteve lokale të komuniteteve për gjatë këtij baseni, natyrisht është mes tre shteteve, Maqedonisë, Shqipërisë dhe Kosovës, por më konkretisht ne kemi realizuar këtë lloj grupimi të vogël për momentin dhe pastaj më vonë me shpresën për mos zgjeruar më tutje. E punë këtë sallë të Pallatit të Kulturës Asim Vogshën në Gjakov, u shfaq një fotoekspozite titulluar Natyra, pjesës së cilës u bën punime nga të rinj kosovar, por edhe nga Shqipëria. Në kuadër të aktiviteteve që kemi, pra që gjithë potenciali ujor dhe gjithë ajo çfarë ofron baseni i Drinit, të jetë në dobi të komuniteteve, cili është rrjet që nga Isnogu, Gjakova, Kuksi, Dibra dhe Shkodra, të përfitojnë. Një ndërto është edhe aktiviteti ditës së sotme, i cili ka të bëjë me evidentimin e potencialit natyror në lidhje me anën estetike të Drinit. Kjo ekspozitë qëndroi e hapur gjatë tërë ditës.